të korupcionit, për shka, pashka se e kanë mandat të kundërtën. Që po rrezikoj edhe po pajtohem me ju që sistemi drejtësisë në Kosovë është përfaqe të zezë. Pyetja ime direkte është, a mundeni edhe në mikrofon me deklaru edhe në studio që akta akuzat edhe bastisjet edhe arrestimet në kek, akta akuzat nëse do të ketë, janë të porositune? Unë po e them shumë qartë. Shumë e keni shkru, po, e keni thonë ku vend. Pyetja është, a mundeni edhe në studio me thonë, që ka s'po kërkoj? Unë e përsëris, është e habiqme dhe du ta shofim këtë kontrastin që reflekton edhe ajo çfarë kam shkru edhe ajo çfarë kam thonë. A janë të porositune? Po, e kemi thënë publikisht që në përkundër që kemi dërgu qindra dosje të krimit dhe të korupcionit në prokurori gjatë tyre 3 viteve dhe nuk ka pasur pothuajse asnjë veprim nga prokuroria e shtetit, është e dukshme dhe është e qartë një lloj, le të themi, padurushmërie, sidomos e prokurorisë speciale me qeverisjen tonë. Në një nëse nuk në një anon nuk trajton dosjet të cilat ja kemi dërguar për korrupsion të ish zyrtarëve, të ish qeverive dhe papritmas nga arreston bastis e vendos le të themi para gjykatës një kryeshef ekzekutiv të vendosur ose të emëruar në kohën e vendosjes. Unë nuk abstenoj, nuk amnistoj veprimet as individi, se cili ka përgjegjësi dhe do të përgjigjet për veprimet e tij ose sa. Se cili gjendje vesh me thonë që ato që e keni shkruar me konfirmun, a janë të porosituna? Unë po e them që ka një padurushmëri të çuditshme të prokurorisë speciale. Prokuroria speciale s'është e Kosovës, nuk është më e mira në botë. E sidomos të njëri nga prokurorët që ka qenë kandidat për kryeprokuror të shtetit me qeverisjen e vendendosjes. Domethënë, unë nuk kam asnjë dilemë që për gjatë këtyre ditëve ka pasur një lloj angazhimi artificial për ta goditur qeverisjen e vendendosjes, ndërkohë për të amnistuar veprimet e mëparshme të qeverive të shkurtër. A janë të porosituna? Unë po e them në vazhdimsi, po ta përsëris, nuk kam. Po jo, pra kur është pyetja me A për gjë që është kohë se jo, pyetja është mbyllur. Nuk kem ka dëmë trajtu një rast specifik. Domethënë, se thon po them që kanë ka duhet të trajtu një rast specifik, sa ai rast specifik i ka kushtuar miliona euro Kosovës. Nuk ajo do të vërtetohet në gjykatë. Domethënë, ai rast do të jetë përgjithësi. Kësh menaxhimi ka kushtuar miliona, a ne nuk fajin agjep krasnishit? Jo, nuk ka. Kam vërtetuar në gjykatë. Edhe ajo do të vërtetohet, po edhe kësh menaxhimi nuk është e ka vërtetuar dikush. Por që është importuar rryma, et nuk është prodhuar në Kosovë. Ajo është kjo dihet, kjo është e dhënë publike. Është importuar. Por është importuar rryma po ashtu për një kompani me cilën Martin Berisha është i ndërlidhur, është e dhënë publike, ato borët buxhetit janë. Ja ka pasur deformime gjatë tyre ditëve të jashtëzakonshme. A është përgjegjësi e Nagep Krasniqit me e konstaton gjykata. Po gjykata në Kosovë janë për faqe të zezë, po nuk kam opsion tjetër për posë me ju besu. Pyetja ime është, nëse keni thonë që janë porositur, a mundeni me thonë edhe këtu? Po jo, po as nuk dishim, unë i qëndroj pikpamjes. Po thoni janë porositur. Prokuroria ka veprime, prokuroria speciale ka veprime ndaj qeverisë së vendosjes në mënyrë të, le të themi, të planifikuar. Nuk po flas për porositur, po edhe të porositur sepse ajo. Prej kujt? Po nuk është çështja kjo. Le ta diskutojmë shtrut. Do më thonë, unë konsideroj që sistemi prokurial i Kosovës... Hera vetë, a janë të porositur në bastisit dhe arrestimet në kek? Sistemi prokurial i Kosovës është sistemi i kapëm për mu. Pra ndaj angazhona për reforma thella atje. Respekt për angazhimin të uj, po për 11, a janë të porositur në bastisit dhe arrestimet? Do më thonë, sistemi prokurial në Kosovë ka shërby si mekanizm i mos luftimit të korupcionit, do të thënë nga sistemet, nga qeverisjet e kaluame. Ne kemi pas qeverisje të shkuara, të cilat e kanë pas paracaktim ke shpëdorimin e detyrës zyrtare, e zvetnimin e pasurisë publike e korrupcionit. Do me thonë, një qeverisje, një strukturë e tillë, ka pas nevoj për një sistem prokurial, që nuk i lufton, sëpse nuk korupcionin në një nivellet nalta, nuk bët dët me një sistem prokurial të pavarë. A me kuptonë? A nuk është e çuditshme që nuk e ke asnjë akt akuzë për dosjet që kemi dorëzuar, se s'po flasim për gjatë qeverisë të